Ishte 28 prill 2017, data kur Kuvendi i Shqipërisë me majorancë votash PS-LSI zgjodhi në kryet vendit Ilir Metën, duke e kurorëzuar kështu këtë politikan në postin e fundit të lartë të karrierës së tij për mbi 2 dekada në politikë, ku ka marrë gjithçka që në moshë të re. Beton. Zgjedhja në postin e presidentit ishte në fakt finalizimi i një marrëveshje të shkëmbimit të pushtetit mes tij dhe Edi Ramës, që në prill 2013, kohë e cila rezultoi të ishte gjithashtu fillimi i fundit të një misie politike mes dy politikanëve, raporti të cilëve ka pasur kapërcime të mëdha ndër vite. Një raport thyerje të cilit me gjasë do të vuloset përfundimisht në datën 9 qershor, kur vetë Rama është angazhuar të hedhë në Umner Ilir Metën, ndonëse vetë kreu i shtetit do të përpiqet të kapet pas degëve të gjykatës kushtetuese për të shpëtuar. Sidoqoftë Rama, aktin e tij politik është i vendosur ta çojë deri në fund, pa bërë asnjë llogari. Sidomos pasi memoria e asaj që Meta bëri para procesit elektoral të 25 prillit mbetet ende e freskët tek socialistët. Me siguri lideri i Partisë Socialiste nuk mund të ofrojë amnisti për një personazh politik i cili i la kornizën presidenciale sipas tij, për të zbritur në terren kundër Ramës dhe qeverisë, shpesh duke u konsideruar vetë Meta opozita më e fortë e tij. Opozita cilën nuk e bëri në fakt Lulzim Basha, ai që në 13 qershor kërkon mandatin e tij të tretë qeverisës brenda Partisë Demokratike. Një mandat shumë i lehtë në fakt për të siguruar, jo vetëm për shkak të rivalëve që Krye Demokrati ka përballë, por edhe nga pastrimi që i ka bërë partisë ndër vite nga kundërshtarët e tij. Demokratët do të kenë me shumë gjasë peshqesh nga vetja dhe jo vetëm një personazh që tashmë e ka të qartë se si të mbrohet sa herë që ka betejë brenda partisë, por edhe përkundrejt opinionit publik. Më vodhi Edi Rama. Një refren të cilin po e dëgjojmë gjatë gjithë këtyre ditëve, edhe në turin kombëtar justifikues të Lulzim Bashës përpara antarësisë, e që sipas rivalëve të tij në garën për kryetar, rrezikon ta kthejë partinë në një organizatë jo qeveritare. Në këto 8 vite humbje ne jemi jashtë pushtetit qendror, jashtë pushtetit vendor në të njëjtën kohë dhe fatkeqësisht unë mendoj që në qoftë se ne do vazhdojmë në të njëjtën rrugë pa një perspektivë të qartë se si do ta mundim qeverinë aktuale dhe se cili është projekti ynë i ardhshëm, një projekt që duhet të jetë projekt i ri që do të drejtojë fundin e tranzicionit në Shqipëri dhe fundin e tranzicionit dhe në Partinë Demokratike, unë kam frikë që në qoftë se këto nuk do të bëhen dhe këto nuk mund bëhen me zotin Basha, kam frikë që Partia Demokratike do përfundoj shumë rënd, ndoshta edhe një NGO më vonë. Në fakt, tradita në normalitet na ka mësuar e faktuar që një OJQ mund të transformohet në vazhdimësi në një parti politike, por nuk kemi parë kurse si një forcë politike që të përfundoj në organizatë jo qeveritare.